gjini këtu ku sa ka qenë kryetar? Cili është mendimi juaj? Tregon tereni. Gjona që i ka gjatë qeverisës tine shihen, që shka ka poni u shka e në nësi. Ju, a jeni në do të knaqër me këtë kryetar? Pak marveshën punë qeveris, veç pjesësht po. Jo, pjesësht po një pjesë të madhe. Gjithë kush gabën, nuk muj me para gjuku, jo mirë, jo keqë. Si do koftë? Krasje me kryetar dhe me parëshem, a ka punu kjo ma shumë? Aty, unë nuk dimi, nuk muj me balancu. Aty ka më varën shumë faktorë. Rrethanat, bugjeti. Në Gjakovën si zhvillim në proces, më të thonë, normal. Po i kujtoj gjini këtu 4 vite ka punu, sa a i ka pas mundësi e veta, se a i pa i një mu përshemë dhe dikush për shtetit Kosovës, a i ku gjë nuk mundët me po vetëm. Ju si banori Gjakovës, a i një ndatë knaqën me ta, me punën e kjo? Po i që 4 vite dhe tina, i herë për herë jemi shumë të knaqën me ta, po ta shta shumë në tardhë në një shala ka sukses. Për këtojnë, kom përshëndetjet malë, respekt malë, për këtë rrështjën i dukazinit, ka bo perspektivit malë, respekt me rrugë, me ujësjelës, me tëna shërbimet, në ka bo respektin. E kom, jëmë kënorë për adenë gjinin, kom respekt malë. I pari kryetar, Rënoft, Haqifshehi, si ka qenë, a i ka qenë, për këtë Kosovë, zotë i avljoshtë. A këtu unë nuk e njo, asë për kryetar, asë jadi zyrën, asë më ka një mua, si kërë drua sënë, së më ka një mua që të penzjane kam pasiri, zëtë më ka bo ishin evra. Më të ndjenë të me mjaftë në mundësi, jo që jo mjaftë ushëm që kanë nështë popë se që ti në mundësi të mja, mjaftë valoj, shumë ka punu. A ka ndryshu Gjakova këto 4 vjetë? Po, po, për në me gjithë shka. Ju në do të knoqër? Unë po, personalishtë.